Fillano një akcion i papritur, pra që nuk do t'ju pëlqej asnjërit për juve që punonin në Gjermani. Vllazën e motra firmat pra fillojnë të paguajnë detektiv që të zbulojnë me të vërtet kur i shkruani krank a jeni i smur apo ju. Madje madje fillojnë edhe të vinë t'ju kontrollojnë nëpër shtëpia, të binë ziles, të trokasin apo në mënyrë të mshept ju ruajnë, ju bojnë foto se a jeni tu nejtë në shtëpi si i smur apo po dilni. Andaj vllazën e motra, firma e njohur Tesla veç ka fillu pra në Gjermani ta praktikojnë një gjë të tillë dhe çdo njeri punëtor që është smut, shkojnë e verifikojnë se a është me të vërtetë smut apo veç është u gënjur sa për me dorë pushime, me dorë mushetit e kështu me radhë. Andaj vllazën e motra, një lutje ta shpërndani këtë video, që ta shohin sa më shumë vllazën e motra që jetojnë pra në Gjermani, pasi që ky ligj nuk vlen veç për shqiptar, vlen për të gjithë. Por e jemja është që unë që informoj juve sa manko reale, sa ma shpejt që të jetë mundur për gjërat të tila pra që mund të shkojnë pra në dam të unin. Andaj bani kujdes, kur shkru një krank runu, pra sa ma shumë që të mundini, pasi që si që pesheni pra po vinë senet të u shtrengu. Andaj, lozën motra, një përshëndes të gjithve, me respekt, Muhammed Bajram Emeti, kaleni sa ma mirë.